deri sa dalim, ju lu me pamje. Mirë, besoj që e din që s'ke nevoj me nga të regu se për kanë kemi votu, kjo është shumë e rëndësishme. Po, me rëndësi është që ta shfrytëzoni të drejtën e votës. Kush janë nga ekipet tjera? Ku votojnë ekipet tjera? Ku voton Bleona? Bleona do të votoj në Klin. Klin, ma mërmend, ja? Po. Ku voton Fjolla në Mitrovicë, është në Prizren, e ka të pa mundshme të votoj sot. Linda tha që nuk jam në Prishtinë, nuk e di ku voton. Kur janë të tjerët ekipe? Flori votoj në Prizren. Ku kemi ekip tjetër? Arza Kastrate voton në Prishtinë. Arza mundet me votu në Prishtinë. Është në Gjilan sot e pa mundshme. Që të realizoj të drejtën e votës. Me rëndësi është se besoj që edhe pa u hapur qendrat e votimit, Arta Mustafa ka përfunduar votimin si një qytetare e kujdesshme. Ata merr mendja Eli që Arta ka kryer votimin ende pa u hapur. Jo, zbesoj. Kam përshtypjen që Lori Gashi nuk ka pse të votoj, se edhe kandidati që do ta voton të Lori Gashi do të donte të mos e voton Lori Gashi, se vota ati është ters. Ndërkohë, nuk do të ketë mundësi as Besi nga regjia të votoj. Sepse ky është me preardhje nga Soareka, i martuar në Malisheve, jeton në Prishtinë, do thotë, identiteti i tij është krejtësisht i pa. Nuk do të mund ta gjejë në listën e votuesve Besin se. Atë është po tallemi në këto momente. Ku jemi me këto pamje? Në Mitrovicë. Mitrovicë, po. Aty ku po pret Blerina që hyjë dhe të votoj. Është duke votuar Blerina? Ua, moment historik, me iku lajmi drejt për drejt. Ekskluzivitet. Apo jo? Let ishte Blerina, apo jo? Nëse mund ta ndezësh mikrofonin. Kollaj për me votu, për shkak... Po dëgjojmë tash. Që nuk po ata asnjë vështirësi, gjithçka shkoj në mënyrën e duhur dhe në mënyrën e rregullt, pa asnjë vështirësi, edhe po besoj që me dorë të hajrit i kom futi letrat brenda kutive, edhe shpresoj shumë që i kom votu personat e duhur që kam e bo veç mirë për Mitrovicën. Natyrisht çdo kush shpreson për gjërat e duhura dhe vendimin e duhur, por kjo është krejtësisht private dhe ne nuk duhet t'japim asnjë hint